ishte alarmi, të mirë se erdhët në këtë të shtunën që mezi e presim, se të gjitha hallet dhe zgjidhjet janë të blidhura në një puntat të vetme, edhe të gjithë lodhjen e javës, alarmi e shfryn të shtunën. Mi mbroma, unë jam Dejana, ky s'ka rëndësi kush është, hapim dhe drejtë. Ky është i madhi. Armiri, ai që s'rin dot pa mua, ai që kur i ka marrë dorën i ka ndryshuar çeria. Ai që më në fund u gëzua duke pasur një partner si gjithmonë është ankuar për partneret, po kështu është kur ankohesh bi një më e keqe. Kaloj. Mbroma. Armiri. Ua, Dejana. Lumë si unë që ju kam, ty Dejana. Faleminderit si familje. Nëse ne të dashur miq gjatë kësaj jave kemi patur ç'nuk kemi patur. Po, ajo që kemi patur, është një histori shumë e gjatë dhe ne do ta shfaqim të parën, pikërisht edhe për të, në një farë mënyre, për t'ju dëshmuar, atë që alarmi, kur e nis një çështje, nuk e ka punë tre ditësh, si çuditë e madhe, po e ka deri në fund, dhe ende s'keni parë gjë, se s'ka ardhur fundi, do me thëmë. Por, ne kemi historinë e një personi që ka përplasur me motor, që është dëmtuar ky, por që gjykatësi, ka për një proces gjyqësor ku ne pretenduam që kishte shkelje. Ajo që skandalizoi shqiptarët, po ajo, dhe pikërisht këto shkelje ne e quam në Këshillin e Lartë të Drejtësisë dhe Ministrinë e Drejtësisë. Ministria e Drejtësisë ka kryer një përgjigje të cilën e kemi dhënë gjatë javës, po ta ndjekim edhe një herë tani. Mishte alarm sot data shënon 22 maj 2014. Ora është 16:48 minuta. Në këtë moment në redaksinë e emisionit ton na vjen një përgjigje zyrtare nga ana e Ministrisë së Drejtësisë në lidhje me procedimin e gjyqtarit Bujar Krasniqi. Pak kohë më parë, Këshilli i Lartë i Drejtësisë dërgoi për procedim në Ministrinë e Drejtësisë gjyqtarin Bujar Krasniqi pas një kërkese të emisionit Alarm. Pas verifikimit të shkeljeve në KLD. Kjo e fundit i dërgoi praktikën ministrit dhe sot kemi një përgjigje nga ana e ministrit të drejtësisë, zotit Nasip Naço, në lidhje me investigimin e emisionit Alarm. Kjo është përgjigje në të cilën lexojmë. Në lidhje me shqetësimet e ngritura në ankesën e radio-televizionit Ora News në emisionin Alarm ndaj veprimtarisë gjyqësore të gjyqtarit të gjykatës së rreth gjyqësor Tiranë, Bujar Krasniqi, për shkelje të normave të sjelljes dhe etikës së gjyqtarit, si në kundërshtim me parimin publik të gjykimit në shqyrtimin e çështjes penale në ngarkim të pandehurit Stefan Sinani, akuzuar për veprën penale të drejtimit automjeteve në mënyrë të parregullt, parashikuar nga neni 291 i Kodit Penal, janë bërë verifikimet e nevojshme. Në përfundim, është konkluduar se në veprimtarinë gjyqësore të gjyqtarit nuk janë zbatuar përcaktimet numër 8 dhe 10 të Kodit të Etikës Gjyqësore mbi detyrimin e gjyqtarit për të respektuar solemnitetin gjatë seancave gjyqësore dhe detyrimin që sjellja e tij ndaj pjesëmarrësve në seancat gjyqësore duhet të jetë e paanshme dhe dinjitoze. Për sa më sipër, ministri i Drejtësisë i propozon Këshillit të Lartë të Drejtësisë procedimin disiplinor të gjyqtarit të gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë Bujar Krasniqi, ngarkimin e tij me përgjegjësi disiplinore për shkelje shumë të rënda dhe akte e sjellje që diskreditojnë rënd pozitën dhe figurën e gjyqtarit, parashikuar në nenin 147 fraksion 6 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë dhe nenet 31.1.2, 32.1 gërma A, pika 2 gërma A, 33.1 pika 2 gërma D të ligjit numër 9877 datë 18.2.2008 për organizimin e pushtetit gjyqësor në Republikën e Shqipërisë i ndryshuar. Pra në këtë shkres zyrtare mishte emisionit Alarm, kuptojmë qartë se Ministria e Drejtësisë, duke u nisur nga investigimi i emisionit Alarm, rikthen në KLD apo i propozon kësaj të fundit procedim disiplinor mbi gjyqtarin Bujar Krasniqi. Kjo ishte pra situata. Mbroma. Kjo ishte situata miq të nderuar, dhe ndërkohë neve kemi një deputat intensive sonte. Do të jemi pikërisht me lajmet e tjera, vazhdon edhe këtë javë intensivisht lufta. Si lufta, ora? Lufta në Ukrainë. Që Ukrainë, o që pun kemi në kemi zonë brota teritorit shqiptar? Të lutem, mundet e në teritorin grek kemi zidur hale, në njerë në teritorin italian. Po për që lufta bëhet fjallë? Hashashi! Oh, huu, mos bëni si popull moralist kot, lërin qeverin të punoj, të lutem. Qeverin, është një qeverin me ministrat e rinj. I like it. Yeah, I know. Po deri ditë thon lëre hashashin punoj sot po kthehem në qeverinë të mu. Lëre qeverinë të punoj se rrota bie prap.
Aaaa, kuptova, e fraksioni, aaaa, do t'i më zgërthas më? Jo, jo, gërthit, të lutem, ka fillu gërthit luli, më zgërthas ishti. Mishë të alarmit, patëm një spektakl, buz një lumi, aty ku gropa është marë, janë marë inerte, këto gropa unë bush me ashash. Me ashash, tha qeveria me ashash, po ne e besojmë 100% dhe s'kap se mund si të ashash. Ku janë këto gropa? U doqë, Dejana. Jo se pi vetë, më vjen shumë kishtë ashes drogër. Po, normalisht është investuar, mos është produkt bujësore. Dikush e ka marë, dikush ka derë djerë, së më bratë mund. Gjaku një tjetër. Po, ta marë. Nese, u doqë. E që ndodhë ta nese, se mbaj mund, betor nuk e mbaj mund. Asun se mbaj mund, po mbaj mund. Një burë me lule, buz lumit. Ministri? Më lartë. Ministri më lartë se Tahiri s'ka? Ka më ka si s'ka. O? Po si? Kush bën ligjin këtë vënd? Ta ndjekim, ta ndjekim, mos u streso, ta ndjekim. E krem qaj. Ligjo këtu. Orda. Na këtë edhe shko shpet të parashjevijë, të më zgjedhë një tuf lule për melak. E që? Më këthe kusur. Më bështyva këtu. U tha edhe nuk erdhe, të shkarkova. Qërda? Ligjo këtu. Orda. Mos i e thua njeri ju për lule, asë shazivarit. Sili këtu barat. Shurda. Vetëm në Paris blihen lule me para. Këtu lule t'i hanë gomerët. Shurda. Shurda. Kje këto lullën vesel? I doj mali. Mos ka vdekur njëri? Jor, jo. Mos ka për vjetorin e tatit zoti fotaki? Jor, jo, i do për ata që do këndojnë, për ato i do. Lullet, ku ti le, ti... Ti li jashtë, në rështë. Ti li jashtë. Po, ku ti le lullet? O, zotë, pa nuk u që mënda dhe një javë në këtë provincë, shpëtova për të rjetë. A, ti le këtu pasportet? O, ti li more jashtë, ti li jashtë! Idiot! Ti ljasht! Ha, mërë, pse përgjën? Se mërën veshkur për këj gishtë ato lullë, po unë do isha shumë e lumë tërë ti gishtë për mua. Sa mirë do t'ishe dhe do t'kuptoj mesajit. Po, ta mamë. Se lullët, përveçin Paris, do më thënë... Blien me legë dhe këtu, jo? Blien me legë dhe këtu, këne i hanë gomerët, dhe zbesoj se ka qënë këj mesajit. Jo, jo. Ka marë lullë për t'ja dhënë në i Ka mësuar që po shkonë bërgjit, se ti edhe po të përjap një gomare da. E dyta, lullet, zakonisht Shqipëri, ne i qojmë edhe në përvareza. Më nga truan lullet, Filomena. Ne, se kemi edhe të tjera i gjëra, sepse me që jemi të këto huajt... Vazhdo me lajme nga bota. Me që jemi të këto huajt, qëndrojmë të këbota. Na ka ardhur një abangji, është nga Italia, dhe është ankuar i shkreti se ka marrë leje, po për çfarë do thone jo? Për të rregulluar edhe pamjen e rrugës se do luente atë biznesin e vet. Do ta luente kështu, luente tamam, luente, një mobileri. Fatkesia tjetër se nuk është fason i ziu. Domethënë, se këtu fason call center. Po, edhe hidraulik që ka nevojë, po për momentin jo, se janë vetë punësuar. Tani, ky zotria ka një biznes. Ka ardhur me leje, ka ardhur i ftuar nga qeveria shqiptare. Do ta ndiqni vetë që thot sa herë thot ka ndonjë takim politik thot, na thrasin dhe jemi edhe ne këtu. Po, parti e mver. Mirë. Jo, vetëm e mverë. Fjalla parti nuk ka më kuptim. Thoshte Majakovski, kur themi Lenini nuk kuptojmë partia, kur themi partia nuk kuptojmë Lenini. A i futbolisti që gjuan me të majtëne? Tani, kur themi Lenini, Lenini kuptojmë e pik. Partia, shëndet, lam të mirë. Për tejtë majtës e djatës. Shpjegoj ca gjëra, se nuk e ke gjithë më ndje hollë. Po nuk ka problem. Okej. Ndërkoj që shumë i materialin do ke ata që të një trashe këtu. Kemi pak kohë. Atere. Qa do bëjmë në tani? Ke kjo materiali... Ha, që do bëjmë, ha? Do të shohim italianin, mishtë ndërruar. Po, që do bëjmë, ha? I cili... Jo, jo, ne do të shohim italianin i cili... Po, që do bëjmë? Po, ma lërë gjaketë... Po, lërë, po thua jo, do shohim italianin ke një orë. Jo, po, sekundë, se përshdo i shohim italianin. I cili ka ardhur këtu me të gjithë regullat dhe ligjet, ka aplikuar në bashkinë e Tiranës, në bashkinë e Tiranës, që kryetar kemi kryeministrin e arshëm, i cili, në basë edhe një
një promovimit i jashtëzakonshëm që ka bërë dhe kryeministri Berisha pak para se tikte, që bëri gati projekt ligji me ndërtimin e qeverisë. Po, i mbajmë. Do të aplikohet tha. Por 30 ditë nëse s'kthehet përgjigje tha, është zëri se heshtja po. Ky zotria do të lyej fasadën e biznesit vet tantik. Ho chiamato la vostra televisione perché mi sono trovato con un problema molto grande. Sono 3 anni che sto in Albania e ho un'azienda di mobili. Abbiamo fatto un trasferimento di questa azienda e mi trovo qui nella zona di Mistomame e purtroppo, nonostante cerchiamo e abbiamo cercato di fare tutto in regola, non ci troviamo mai in regola, ci troviamo sempre con tanti problemi che non capiamo il motivo per il quale le aziende italiane non sono forse accettate, anche se sono spesso invitato da riunioni che vengono fatte dall'ambasciata, dal settore politico. Nonostante questo, purtroppo io mi rendo conto che poi quello che succede veramente tutti i giorni è il contrario di quello che si dice in queste riunioni. E quindi vi ringrazio di essere venuti perché voglio denunciare questo fatto. Noi dovevamo solamente, abbiamo fatto un grosso investimento anche qui, paghiamo le tasse come tutti e praticamente ci troviamo che solamente per poter abbellire e verniciare una facciata, praticamente ci troviamo con un mare di burocrazia, di persone che continuamente vengono a infastidirci e non farci lavorare. Sto pensando seriamente se rimanere qui in Albania, se continuare a investire qui oppure se tornarmene a casa. Tutta la parte invece che riguarda la parte amministrativa, la parte politica, la parte dove c'è un minimo di lavoro, di giro, eccetera, eccetera, c'è sempre l'impossibilità di lavorare. L'ho voluto denunciare pubblicamente e voglio solamente spiegare in 2 parole ciò che mi è successo. In 2 parole è molto semplice. È successo solamente che dovevamo verniciare una facciata. Per fare le cose in regola siamo andati nel comune di Tirana, ci hanno detto di fare una domanda, una domandina, perché siccome non si trattava di fare nessun tipo di costruzione, ma era solamente una verniciatura, una semplice verniciatura. Quindi noi abbiamo fatto la domanda come ce l'hanno detta, abbiamo presentato i documenti che ci hanno richiesto, sono qui, poi potete anche verificarli. E dopodiché ci hanno chiesto dei documenti, abbiamo fatto questa domanda e ci hanno detto che dovevamo attendere 30 giorni, essendo una cosa molto semplice, dopo 30 giorni avremmo potuto verniciare. Questo perché c'è una legge anche albanese, c'è in Italia, c'è in Europa e vedo che anche voi in Albania, anche qui in Albania vi state proiettando verso il sistema europeo del silenzio assenso, cioè praticamente si fa una richiesta, se la richiesta è solamente una verniciatura, una cosa molto semplice, il comune che l'esamina non perde neanche il tempo per rispondere. Praticamente tu fai questa domanda, è una cosa così semplice, solamente una verniciatura, per cui dopo 30 giorni, che noi abbiamo avuto il tempo di esaminarla, tu puoi farlo. Noi abbiamo fatto questo e ci siamo trovati veramente nei problemi più grandi, con tutti, abbiamo venuto tutte le istituzioni, sono venute qui chi perché non dovevamo ammettere l'impalcatura, chi perché non potevamo verniciare, chi perché non potevamo pulire neanche per terra, sono venuti polizia, il comune, i vigili, qui. E perché non lo sappiamo? Io sto proprio denunciando questo fatto, perché dicono ma questa legge non vale, è l'interpretazione, il perché lo lascio pensare allo stesso popolo albanese, che forse capisce meglio di me perché. Ogni istituzione che viene c'è sempre un motivo perché ti viene continuamente a dirti questo non lo puoi fare, questo non lo puoi fare, non puoi fare. E noi ci siamo trovati con tutti questi problemi. Uno di questi ispettori, anzi che voglio anche, io purtroppo non riesco neanche a pronunciarlo, questo è il nome dell'ispettore che è venuto qui, l'ispettore di zona, che sembrava lo sceriffo nel Far West, che è una cosa veramente incredibile, e quindi ha fatto questo verbale,
che ho detto, se, anzi, se vuole firmarlo, perché non si riesce neanche a capire cosa c'è scritto. Il brutto, diciamo, di tutto questo è stato proprio il fatto che noi avevamo l'inaugurazione il giorno 17, cioè oggi praticamente, e noi, nonostante abbiamo fatto tutto questo 3 mesi prima, non siamo arrivati, e fino all'ultimo giorno ci hanno vigilato qui fuori per non farci pitturare la facciata. Mi piacerebbe vedere, sarei contento che firmasse la facciata, perché è una cosa veramente ridicola, e vi ringrazio tanto di essere venuti. Po mirë se kështu e kishte dhe italiane dhe që kjerë mirë? Ja, ma, nuk si më përqeo një shprejë. Ja, mirë, ja, më përqeo pyetja, po... Se rimendushëm është ideja. I teproj pak. Kush? Sotrije, sotrije. Italiani? Pse? Këtë thaj, alë populli shqiptar ta mendoj, a vet. A, këtu zbajme. Ja, ja. Po ja, në shkëndë grevistët. Po ja, le ta mendoj, me thonë të drejtën. Ske zgjidhje është ideja. Abbiamo questa Albania dopo, përse. Qa thoi fratello? E, dhe, nuk e tja ki ka u bojzi, se a i ka u bojzi, kuello far west, ta, që i vinte, i që i kanë ardhe edhe, do më thënë, mi që si kanë ardhe të genjus, gjithë qaj që me uniformi vinë. I kanë ardhe shpeshe, i kanë ardhe shpeshe. Vinë dhe kërkoni logari. Na, tu, logari, kërkoni logari. Mirë, shkuam ne. Në basi, ne shkuam, qëfar ndodhë? Qëfar ndodhë, Armin? Qëfar, po jo se duat të kapëm dhe unë, qëfar ndodhë, Armin? Tani kapë Arminin, kapë, se kam i qef dali. Se kemi me shaka. Mirë, ndodhë që... Ku, shë shaka, ti ke qef dali televizorë. S'nuk kam bërë, s'nuk kam dhëmë për të dalë këtu. Shkuam dhe qëndruam pinc në shi, atë dit, ka qenë si dita sot, bitej shi. Po s'ke pun tjetër tjore. Që të lyhen të italiani e fasadën. Ndojtëm ne, që u lyhen fasadën dhe serdhe asiloj policia, asiloj uniforme. Ta ndjekim. Kjo fasada që shihni këtu është një fasadë të cilën zotria ka nisur ta lyej, por nuk po e përfundon dot. Pasi sipas dëshmive të tij, të gjitha llojet e policisë vinë këtu dhe pengojnë lyerjen e kësaj fasade. Ditën e sotme, pas deklaratës së pronarit të këtij biznesi, ja ku janë shkallët, ja ku është furça, emisioni Alarm do të qëndrojë këtu deri sa personat që do të merren me këtë lyerje të përfundojnë. Moti nuk është i favorizueshëm pasi bie jashtëzakonisht shumë shi, por do të shikojmë nëse forcat e policisë do të afrohen dhe me çfarë motivacioni. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di Dio. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. E volavo, volavo felice, più in alto del sole ed ancora più su. Mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Volare, oh, cantare, oh, oh, oh. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. Ma tutti i sogni nell'alba svaniscono per me. Quando tramonta la luna mi porta con sé. Ma io continuo a sognare negli occhi tuoi belli, che sono blu come un cielo trapunto di stelle. Volare, oh, cantare, oh, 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 nel blu degli occhi tuoi blu. Allora, come ti sembra, signore? Guarda, mi sembra adesso che già ha preso un tono diverso. Sono molto contento che siete intervenuti voi, perché veramente mi avete fatto oggi felice. È stato per me un giorno molto bello, perché mi avete aiutato molto e perché non capisco come mai adesso
stiamo riuscendo a farlo, speriamo che possiamo continuare. Già abbiamo risolto, mi avete risolto un grosso problema. Quando viene il sole vi devo chiamare un'altra volta, vi devo chiamare perché dobbiamo finirlo ormai. Siete gentilissimi, un abbraccio a tutti voi e al vostro staff, siete veramente eccezionali. Grazie. Grazie, grazie. Luciano, amici, grazie. Questa è l'Albania. Kjo është Shqipëria, duhet të më pak fjalë. Se përktheu. Se ka qen italiani biri botës, ishte përkaj. Po ke ka shqip. 40 e ca vjeç burr. Ka punuar, ka jetuar, ka bërë një jetë monotone, mizerabël në Itali. Punë, shtëpi, lek. Tamam. Ja ka pirë ndonjë godë, ja ka bërë një pal pushime, ja ndonjë makinë të bukur. Ja femra të femra. Po pa, ja, mundet. Ja dhe do po pas një lloj fantazie, pas një lloj emocioni. Vjen në Albani vllaj. E kishte, nëse e pa, thoshte hapet datë 17, 18, 19. Varet se ku do i takoti një nga data që do hapte. Dhe aventura jetës ti, mobilizon televizionet, mobilizohet me shoqëti me gjona, dhe lumturia madhe që në një ditë me shi arrin i jep dorën e parë fasadës. Ku e ka pa i këta aventurë në Itali? Po ku ka kaq emocion, më emocion se kaq jeta më. Bravo, bravo Armir. Bravo. Adeso, tani. Të pyet ku e ke burrin. Në Florës, të bukur bregdetar të Florës. Ku edhe sot ndodhet një grup xhirimi për të na prur të reja nga ky qytet dhe na tha të bukur ha debat. Mbas kësaj, ka qenë e bukur, po kush ta prishi bukurin? Që pasi bën ato prishje të mëdha, po pozon tritole me këto gjëra, i ka lënë me nderuar si Lopa Bajkën. Dhe pasi kemi dhënë në emisionin alarm, ndoshta për arsye shkakore, ndoshta jo, kanë ngritur ushtrinë e NATO-s, se ne jemi ushtarë të NATO, domethënë ne, ata që janë ushtarë, i kanë ngritur në pikë të sabaut me kamiona, që të mbledhin këto guri që shkarpati atje. Ne se këtë do ta kemi të hënë në gispet, po sot shihni se si ka qenë këtë javë pamja e dorës. Ishte alarmi në ditën e sotme, ndodhemi në qytetin bregdetar të Florës, ku përpara një javë u çel edhe sezoni turistik në këtë qytet. Qeveria komo përpara mori një nisëm për të pastruar gjithë vijën bregdetare nga ndërtimet, por do të shohim se në çfarë gjendje dhe sa e përgatitur është ky qytet për të pritur turistët. E nisim këtu. Lora është një qytet që nuk është nevoja të bëj komendin, po në ratë të pare këtu nuk janë hequr ujra dhe zezave. Ka shumë punë për të bërë. Këtu bën një bën punë. Bën atë punimin me traktor të rërës, mirë po nuk e ujra dhe zeza është një qikë, nuk e di. Ta shti, si shikoj unë këtu, me lafe thonë shumë për të bërë, po. Me vepra, do bëjnë apo s'do bëjnë. Lidhë me këto inetet që janë hequr, besoj se këto është gati për të përgatitur për sezon e arshëm, se këtë sezon besoj është e vështirë. Këtë sezon mund të bëjmë edhe mbi inerë të plajin? Mbi inerë ashtu ka qenë, po në plajin e egzistus ka qenë, po mund të bëjmë, po gjithmonë duke pasuruar plajin e egzistus, se në plajin në këto inetet besoj është që.
hap sezoni turistik në Florë? A mendon që jeni gati për të pritur turistët? Kjo se gati jo sot, po dhe për 100 vjetë. Pse? Ja, shikoj. Qa janë ato? Këto ndërtimet që janë prishur nuk është pastruar akoma? As në gjërë, as pastrim, as gjërë, as... As i masë është marë, as... Turistë vetëm shkoj u, dhësë këpëse për... Ishte, po bëj të dytin ti. Ka shkuar dhe ushtria miqdërore, ndërkohë duhet të njoftoj të gjitha zonjat që janë duke na ndjekur në këto çaste. Që ka një medikament? Ju them që në qoftë se keni dëgjuar ulurima poshtë shtëpisë, ngjitur anash, në dhomën ngjitur ku mund të jetë bashkëshorti duke parë televizorin tjetër, pa panik kanë ngrënë gol Reali. Po pse? Që jemi edhe live, domethënë. Po mirë, dakord, pak publicitet marrim veten nga gol. Champions League. Champions League, të lutem, Real Madrid, Atletico Madrid, një ishi ka bërë, Reali, okej, shkojmë pak në publicitet, edhe kthehemi pas pak se s'është se ma ndjen shumë për golin është ideja, publicitet. Jemi në pjesën e dytë të alarmit, dole ushë. Edhe të tjera problematika kanë qenë gjatë javës, që ne i transmetojmë sigurisht të shtunën. Që sigurisht? Sigurisht, sepse sigurisht e ke vendosur ti për para se të vija unë, që shtuna ishte një përmbledhje mbi gjitha, edhe pse mund të kishte edhe risia, varet nga tita. Po, jo, ma përshka, historia është të kjo emision duke qenë live, zdo gjë mund të ndo. Po, ti mua më kundështonë. Po, ty, po, kujtë i them tjetër? Po, me ndo mirë. Mua më kundështon ti. Jo, se ishte batut. Kjo është dhuna në familje dhe kjo është kish trajtimi që bëjnë gratë. Nikolim, kjo është bullizmi në punë, vënd e punës. He, ujku, qakalli bën kërdinë, thonë. Jo, po, shefat, do vjen varë që të tunë, do më të amledhë. Na, 8-2. Nese, nuk është kjo argumenti me cilin do me remi. Pa, shkojmë në rrugë. Shkojmë në rrugë, po. Që na fali lirin. Faktikisht, këtë javë ne patëm dhe një ngjarje shumë të madhe. 150.000 protestus, dolën në sheshin dëshmorët e kombit. Ku, në Ukrajinë? Qëtu, pa s'ka dëshmorë Ukrajina, ne kemi vetë. Po, 150 nuk kanë dalë këtu, a më kuptan? Po, tash më ledzoj, se unë nuk isha vetë. Isha duke pa Real Madridin me Atletico. Ku e ledzove? Në lajme, Partia Demokratike. Ah, mirë, që se ka thënë PD-ja, 15 ke. Tanja, nuk në numre kokë për kokë, mund të ke gjithë në 200.000. Po, 150 ka thënë tjetë brënda. Spontanisht. Sa të saktë, ja. Spontanisht, njerëz të cilët i mbyt atmosferën këtë vend, njerëz të cilët kanë një ndërgjegje shumë të lartë dhe nuk po e durojnë dot të drogën e trafikut, absolutisht. Bile, më thanë që dilni kështu e shihim, ndjeni ku të kishte era shash, si shpull, pa kur mbaron mitingun. Ka probe, më thanë, me të thuar. Janë njerëz me ndërgjegje, janë ata, janë. Mirë, po duke u marrë me këtë punë, edhe shumë mirë se kjo çështje madhore, më thon të drejtën domosdoshmë. Deri më sot nuk ka bërë vaki.
dalin. Keni parë për shumë protestë kundër drogës në Zvicër? Nuk deni. Protestë kundër drogës kodinu në Ekuador, që kishin po gati paketën 89 kile të bardhë për këtu. Po dalin shqiptarët se janë për një cip rojmë neve, o armi, o armi, e kemi sidër. E kënjën ata ekuatorianët, kanë digjuar këtu lafet dhe fundë, do t'janë ngopim Shqipërisë. Dale vla se nuk e... Dale vla se pojmë në gjithë. Që janë këtë fjallë që përdorë, ngopje? Do të që ku mbushet një sasi e caktuar, do të që nuk do më. Okej. Dhe po themi. Jemi si populli pa ngopur? Po themi që kryetari Partisë Demokratike, duke u marrë me gjithë të organizime, në një farë mënyre, të gjithë bashkisë të Tiranës në një farë mënyre, po dhe bashkia së institucion, i ka bërë pak naftën Tiranës. Po, në gjitha senset. Shkojmë ne me qytetarët, për shumë dhe themi, është kjo kërkesë. Do të na bini numrat e protokollit, do të kthejmë përgjigje. Ndërkohë që ne shkojmë protokollojmë, do të na bini numrat e protokollit. O, armia, e kuptoj që po na kalon droga nën hund. Ne kemi... Po, futin të thithur kur do të kalon nën hund. Po, pra. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që ne, që do të vazhdojmë si cikl pa tjetër, po shkuam në këtu nga qendra e Tiranës, nga dy gropa, që thjesht të ngopeni, e të shihni se sa bukur, dhe më është duke bërë punën e partisë, kryetari partisë, sepse i ka marrë gjithë energjinë për pjesën e bashkisë. Fajnë e ka Edi Rama, le ta themi. Ai, ai. Se rotullohet historia, fajnë e ka Saliva, fajnë e ka Edi Rama, që bashkia s'punon. Ta ndjekim. Jemi në rrugën Pasho Vasa, një rrugë me dy degëzime. Degëzimi parë që vjen nga Garda, dhe degëzimi tjetër, që shkon drejt liçenit artificial të kryeqytetit. Shikoni miq të dashur se në çfarë gjendje është kjo rrugë. E nisim nga krahu ynë i majt. Ku ka si Tirana? Ku ka si Tirana? Ku ka si Tirana lale? Ku ka si Tirana? Por shikoni edhe në krahun e djathtë se në çfarë gjendje është rruga. Hajdeni. Pjesa më e madhe e rrugës është e shtruar, por është një super grop. Ja. E shikoni se çfarë ndodh? Ajo makina që sa po iku, ka lënë stopin te kjo grop. Shikoj sa grop e thellë. Ku ka si Tirana? Ku ka si Tirana? Ku ka si Tirana? Dhe gja, e theve para kolë. Po që ati bëje, përde? Që ati kepe? Po që ati shofë, shofë. Ku ka si Tirana, ku ka si Tirana, ku ka si Tirana lale, ku ka si Tirana, ku ka si Tirana, ku ka si Tirana, ku ka si Tirana lale, ku ka si Tirana. Pak, hajë se ngjetë. Hëtë, hëtë. Kjo Tirana zemra modhe, ka fytyrë të tani, e ka do qofshin mirë se erdhë, ja do gjithë kanë në këtë ten. Jemi në rrugën e Durrësit në një nga akset kryesore yrëse të kryeqytetit. Shikoni edhe në këtë rrugë, se çfarë ndodhë. Ku ka si Tirana, ku ka si Tirana, ku ka si Tirana, ku ka si Tirana, ku ka si Tirana.
jetë tek rruga Aleksandër Mojsiu, pran Kino Studios. Shikoni se sa problematike është kjo rrugë. Kuka si Tirana. Se jemi edhe pak vonë se dëgjuam këngën, s'ka problem, po dua të them një gjë që vërtet un kam qenë edhe në Paris, mos pa merrni parashu. Na e ketën 100 lire, morëm vesh. Skandal, skandal në mes të Parisit, një shtyllë tensioni të lartë pa tela. Thoshin kulla i fel se që thoshin kështu, e lënë në mëshirë të fatit. Më thën drejtën Parisi vjen mbas nesh gjithmonë. Kuka si Tirana. Mirë. Tani shpejt e shpejt kemi një histori të dhimbshme. Është një çift i cili ka bredhur nëpër Shqipëri, është larguar nga vendlidhja, nga Berati. Ata thonë që na kanë dëmtuar pronën, mallin, ndjen të kërcënuar, kanë lëvizur dhe kanë ardhur në Tiranë të janë afër qeverisë. Pasi e ka parë këtë material, dy zotëri që kanë një supermarket, kanë bërë gati një sasi të madhe ushqimesh dhe e kanë prur pa dashur t'i dalë as emri, as fytyra, as gjë. Thjesht ton e bëjmë, na erdhi keq dhe vetëm ajo gjë, nëse ata njerëz ton lëvduar qoftë Allahu, mirë do të jetë. Kënga e thot. Tani ata njerëzit që e morën, nuk e di, po të ndjekim kur shkojmë të blejmë supermarket. Ndodhemi në zonën e Paskuqani. Ditën e djeshme, emisioni ynë ka transmetuar në fakt një kronik përsa i përket familjes Shela, një familje e cila jetonte në një çadër të improvisuar pas senatoriumit në kryeqytet. Me njëherë, në adresë të misionit ton, janë ofruar dy vëllezër të cilët kanë një biznes në zonën e Paskuqanit, në fakt bëhet fjalë për një biznes të ri i cili kërkon të ndihmojë këtë familje. Pas krahëve të mi ndodhet supermarketi ku ne do të shkojmë të bëjmë një furnizim dhe në emër të këtyre biznesmenëve t'i dërgojmë familjes së varfër e cila jeton në çadër. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni ofruar për të ndihmuar familjen e varfër, për historinë së cilës ne kemi publikuar ditën e djeshme. Është natsi. Lëvizim bashkë nëpër disa nga vitrinat për të marrë, le të themi disa ushqim. Normalisht. Vazhdoj.
Mishta alarmit u bë gati pako dhe realisht këtë që kërkuan ata zotrin vetëm një gjë që këta të falenderojnë Allahun. Për atë mëshirë që patën dhe dashuri njerëzore, dhimbësuri për dy njerëz që jetojnë tek kazani plerave, pranë sanatoriumit, ata njerëz që e morën dhe këtë ngrohtësi dhe këtë dashuri, po do të ndiqni edhe pjesën romantike të kësaj historie. Një çadër, dy zemra, edhe pse të vuajtura, duan njëri tjetrin. Ta ndjekim. Tani pra familjes Shela pas sanatoriumit. Kemi sjell ndihmat e dy vëllezërve, të cilët menduan për këtë familje, e cila është në ditët e saj ndoshta më të vështira, për të dhuruar këto ushqime. Zonja Lulzime, urdhë. Të gjitha këto gjëra që keni këtu përpara, i kanë dhuruar dy vëllezër me zemër të madhe. Ju u është përblefti i Madh i Zot më të mira. Ata janë të ndihmuar nga i Madh i Zot, sa s'ka më, nga mua, sa s'ka më po, sa të bëj unë. Si të bëj? Si të bësh? I falenderoj shumë, po. Shtatë qatë I falenderoj jashtë masë ato, unë të rojë fëmijët, gjithë shka, po, kam dhati që. Unë jam a... Qëpër të shiron të hash diçka nga këto që unë të tajap? Të gjitha më jenë, po, më qatë themë. Qatë themë, unë. Ne i bere të duhan të bim. Të gjitha. Dje pashë e ti me zonjën tënde, me gruan tënde, pini duhan. Po, duhan e pim. E pini duhanin, e? Ta hap të paketat e shë do pish një cigare? Kena i dur duhan këshu, po ku e bletot atë e unë. Uja, me qënë se ju a kanë dhuruar ata qunat. Do një pini do një tani? Po, po, përende. Jebe me të kopje një për. Ta shi, ta mund si kjo zonjë majnë. Ndje e pashë po pini një duhan të dy. Po, falendejt. Keni qak mako ose shkrepse? Po, në rrëthashë, s'kemi. Hajde, vla, hajde. Ke qak mak? Kaj më shkrija, më kohë pare, tërnatja bë, ha, tërnatë. Pime një farë karar, pa mba në këshu dhe betë keqë pëse. E dashke shumë, në më të më? Jashtë nëse, ne unë i se mami, jemi marrë me dashuri. Jemi marrë me dashuri? Ka pasun që i këllidhje në kodri, po kemi qenë të dy që e beqim plak kuqim. As kjo, as unë dhe mbetëm, i ku mbetëm se këshim tërpë. Në atë besoj. Ta dham duke, do? Jashtë mase. Ndë boza. Po mirë, si... E bluan në vetë të tijë. Në vetë në koftë të tijë. Këtë në vetë, shikaj. Jeni bashkë për sëri? Jo, bashkë një vdej sa të vdesim neve. Ne bashkë të tijë. Ndaj, më ambasin mua, do vetë oblenaj të qka, më ambasin atë dhe këtë amari këtej. Se këto i kam dërë ato. Sa vjetë që jeni ju? Unë po vetë 57, jam 59, a kjo është 53. Unë 52 vjetë. 52
dalin njështë e treshin. Mishte alarm, po largohemi tani nga çadra e çiftit Çela, e cila vazhdon të qëndroj këtu pas senatoriumit, dhe ndihmat që ne sollëm ditën e sotme janë vetëm pak ushqime sa për të kaluar ndoshta këtë javë. Si s'ka më dashuri si kjo. Nese, edhe unë nuk dërria do të në një qadrë që është e vërteta. Me që da të kemi vërritur. Jo, gjatë, një periudhë edhe mundet. Jo, s'dërria fare. E një pjore dhe, që jo? Jo, se më përqenë dushi. Okej, okay, kalojmë. Do të lidhemi me një herë me Ora Kultur, ku na pret Armando. Nuk e di nëse do të lidhesh me mua, Armando, flas për lidhje televizive, apo jo? Mi mbrëma, në fakt, kanë kaluar dy javë që si jemi dëgjuar, kështu që... Që të mori mali, pranoje. E kënaqësi, por me gjithatë dua të them që në këtë klim ka të ngarkuar, le të themi, tensionesh politike, por edhe dramash si që ishte rasti që juve sa po transmituat edhe ju falenderoj që gjeni hapsiren për të trajtuar edhe temat të tila dhe problemet të këtyre njerëzve. Të flasësh për artë dhe për kulturën, ndoshta mund të duket pak si e dal jashtë kohe, të duket vetja pak si Don Kishot të diskutosh për kulturën kur ka njerëz që kanë probleme të tila. Me gjithatë, jeta është me të mirat dhe me të këqijat e saj, kur bëhet fjalë për disa emra të fushës së artit dhe të kulturës, të cilët në një farë mënyrë kanë bërë historinë e kulturës shqiptare me investimin e tyre në fushat e caktuara, te kalohen gjitha këto probleme. Sonda unë kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio një personazh i cili jo vetëm është e shquar për talentin, për ato çka ka dhënë me zërin e saj, me vokalin e saj në fushën e artit operistik, por unë e vlerësoj edhe për diçka tjetër, të cilën rrallë gjen në artistë shqiptar. Ajo ka mundur dhe ka ndërtuar profilin e saj të jashtëzakonshëm artistik këtu në këtë Shqipërinë tonë, e cila nganjëherë na bën që të themi do largohemi prej saj sepse nuk bëhet këtu, nuk mund të bëhesh artist. Ajo është një shembull i madh që të tregon që Shqipëria prodhon dhe mund të prodhojë artist. Por që duhet të përmisohet dhe të mirë trajtoj artistët të nivelit të saj, por edhe artistët tjerë. Bëhet fjalë pikërisht për Mariana Lekën, këngëtaren e operës dhe baletit, të cilin do ta kemi pas disa minutash në këtë studio. Okej, Armando është një personalitet vërtet për cilën kam një respekt të jashtëzakonshëm, po ne kemi krijuar një refleks të tillë, duhet t'i çojmë njerë jashtë shtetit. Shkojnë jashtë dhe themi, ja, ka kënduar dhe jashtë, ndërkohë që Mariana Leka ka shkëlqyer në skenën shqiptare, dhe është një personalitet vërtet për të duar trokitur, dhe është një zgjedhje të përgëzoj dhe unë, e shkëlqyer nga ana jote që na e bjeson, dhe të ndikim me shumë kënaqësi. Do të ndikim me kënaqësi, faleminderit. Faleminderit dhe ju. Të dashur miq, kemi mbërritur në fund të emisionit Alarm, sigurisht që bashkë do të shihemi sërish të hënën në orën 21 këtu në Ora News. Se sigurisht, po sigurisht. Po nuk dihet pra. Si nuk dihet deri tonë, do vish si çeço. Jo, vjen po mund të dalë dikush. Ritransmetimin e kësaj puntate do të mund ta ndiqni nesër në Channel One në orën 25 minuta. Gjithashtu, sot pas mesnatën orë 1, rreth orës 6 të mëngjesit, për kontakte në 069 20 000 31 vetëm SMS. Mund të paraqiteni këtu në Ishkin në studio rruga Aleksandër Mojsiu, ose mund të dërgoni një email në alarmet@biznews.com. Deri kur i bie zemër, deri të hënën, kalofshi sa më mirë.